Në seancën e sotme plenare, deputeti i Partisë Demokratike Saimir Korreshi foli për situatën e Bashkisë Lushnjë dhe banorëve të saj, ku gjendja vazhdon të jetë e pashpresë edhe pse jemi pas zgjedhjeve dhe qytetarët lushnjarë votuan masivisht për fitoren e Partisë Socialiste. Nuk ka njësi administrative e cila nuk punoi orar dhe pa orar dhe mas orës 4, jo me premtimin se do ngrihesh në detyrë, po me premtimin se do të hiqesh nga puna në rast se nuk e bënte një gjë të tillë, sistemin e patronazhimit. Ikën të deleguarit dhe dy nëndelegumit për çdo njësi administrative. Iku drejtori i OSHEE-së, ikën gjithë të tjerët me radhë, që premtuan se bujku do të vadiste me një sistem me ujë të gazuar. Deri këtu arritën premtimet. Sot kemi gdhirë prapë si para 6 muajve. Halle mbi hall, shalqiri pa shit, gruri që ka 2 vjet që nuk mbillet edhe nuk shitet normalisht. Sot në vend të lopëve kemi vajin e palmës. Patjetër, sepse të gjithë ata baxhot që kishim radhë u premtua që jepini deftik tani. Ngopeni me vaj palme të hajë populli, se zgjedhjet u fituan. Shiko, për herë të parë kur mendoj se sa me arrogancë është marrë dhe si ju ka trajtuar ju patronazhistët, jo dhe qoftë dhe ju deputetët, për herë të parë mendoj që shyqyr që nuk e kam babën gjallë, se 3 mandate rresht e lirojnë nanën, tani do kthehet nga baba, shyqyr unë shpëtoj te kjo pjesë. Por gjithë ju nga i pari te i fundit do brorisni për këtë, do thoni jepi baba dhe se 2 rrotat e fundit kanë ngelur. Si një barsalete e hershme shqiptare. Sot miq, dhimbja është maksimum, asgjë nuk ka ndryshuar. Shkoni pyesni hajdin Lushnjës, shikoni se sa qef dhe sa hare janë, dhe sot sa bukur t'i thonë me teklif mbaroi 200.000 lekëshi që na dhanë për zgjedhje. Hajde pyesni të gjithë lushnjarët me Terezi, nuk ka nevojë më t'ju tregojnë se çfarë ka ndodhur sot, hapen gjithë. Të majtë e djathtë ata që i premtuat ju se do t'i ngrini në qiell. S'ka më Nys Gjokaj dollira, se iku ajo e keshit. Nuk është më, edhe pse në orar të punës shfrytëzonte për dollin Nys Gjokaj, sot nuk është më. Ata atje çfarë do t'i themi? Shalqiri s'u shit, domatja po ashtu jo. Rruga ngeli për gjysmë para zgjedhjeve. Premtim skrepat i çuam.